Ivanovi e zgjodhi Gruevskin mandatar si lideri koalicionit i cili fitoi më së shumti deputet në kuvend, por si pas njohësve të së drejtës kushtetuese, aje ka shkel neni nën të kushtetutës, i cili thot se mandatin e formimit të qeveris, kryetari vendit duhet kja je partis apo koalicionit që mund të siguroj shumis në kuvend me gjeshët e deputet, e jo partis që ka marrë më shumë mandate deputetësh. Koalicijata petë modernë në vëtë vëmërë, të më në e. është fakt se koalicioni i vëmërë dhe pëmënejës mori më shumë deputet, për jo dhe shumicën. Nisër nga kjo, kryetari i vendit ka bërë shkelje të kushtetutës. A para se si të marë vendim, duhet të konstatoj qartë, në mënyrë precize dhe pa më dyshe se cila parti, gjegjesis cili koalicion të të mund të siguroj shumic për formimin e qeveris. A këtë nuk e bëri, për shkoj në interpretim ekstenziv të kushtetutës dhe mandatën i adha partis me mëse shumë të deputet. Si pas profesorit Svetomir Shkaric, kryetari Ivanov me këtë vëprim, edhe njerë të regojë se nuk është në anën e ligjeve dhe të qytetarëve, por në anën e interesave partijake. A i konsideron se as një parti nuk do t'ja dalë të formoj qeveri stabile, dhe shton se është e logikshme që qeveria aktuale kalimtare të mbetet deri në shpallet të zjedjeve të reja. Si pas ti mund të ndovë të këtë zbrazësi ligjore për faktin se kuvendi endë nuk ka kryetar i cili do t'i shpall t parlament të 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 se rastë... Ta një parlamenti asë mund të shpëndajt dhe asë ka kërëtar që dhe të shpalë të zgjede të reja. Këtu kemi zbrazëti ligjore që nuk mund të zgjithet me metoda juridike, por vetë me metoda politike. Mbetet për të parë se a është i gashëm dikush nga bashkim e Europian të ushtoj të rrisë për t'imbledhur mbledhur lider dhe partive politike dhe të kemi marveshe të re, për gjinë o Pruetari Ivanov, para se të dorëzoj mandatin, u shpresë se do të veproj ashtu si shparashikon kushtetuta. Nga kabineti i ti, nuk se aruan se ashtë konsultuar më par Ivanovi me partit dhe ka marë garancijnë nga Gruevski se aji ka mbështetje nga shumica. Mbrëm, edhe Ivanovi, edhe Gruevski, ju shmangën nga zetareve, që si pas analistëve, u vlerësua si një tjetër veprim jo transparenti tyre. Votu e si të mbetën pa shvegim sa në bastë të cilës pjesë të kushtetutës gruevësi u përgjodhë si mandatarë.